Mikela e prekur nga argjendi është gesti më i ulët që mund t'i bësh një femre. Mikela është një ndër vajzat më të pëlqyera nga ky sezon i ri. Sigurisht edhe argjendi vazhdon të ketë një pëlqyeshmëri nga publiku dhe vajzat brenda në program, por për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Edhe nga vajzat jashtë programit, duke qenë në qendër të vëmendjes, ata kanë realizuar një takim së bashku. Por, ajo që e mërziti më shumë Mikelën është se Argjendi, një ditë para takimit të saj, fton Ritvanën në dytë natës të takoj. Kjo gjë atë e ka mërzitur shumë dhe është shprehur se ky është gesti më i ulët që mund t'i bësh një femre para takimit, të flasësh dhe takohesh me një vajzë tjetër.